E fituan pikën e parë në kualifikimet për Euro 2022. Kombëtarja Kosovës në handball këtë arriti ndaj Rumanisë, pasi ndesha përfundoi me rezultat të barabartë. Dardanët e hapën këndeshje duke shënuar të parët. Megjithatë, mysafirët dal nga dal morën kontrollin e ndeshjes. Me golat e realizuar në kundërsulm e mbrojtje të fortë, rumunët nuk lejuan lojën e rrjedhshme të Kosovës. Si rjedhoi, ata pjesën e parë mbyllën me përsi prej 5 golave apo 14 me 9. E gjëra ndryshuan komplet pas pushimit. Kosova shtrëngoi mbrojtjen, teksa u veçuan edhe disa pritje të gardianit Haris Berisha. E në sulm ishin shumë efikas, pasi Zgjim Terziqi e Drenit Tahirukaj shënonin gola. Kjo bëri që disa avantazhi prej 5 golave të shkrihet, duke bërë që Dardanët të kthejnë në lojë. Madje edhe dolën e përsi prej një goli 3 minuta pa përfunduar ndeshja. Megjithatë, kundërshtari arriti ta barazojë rezultatin në fund, edhe pse Kosova pati edhe një mundësi që krejt ta fitonte këndeshin, por takimi u mbyll 23-23. Me lojën dhe angazhimin e ekipit i kënaqur u shpreh kapiteni i Kosovës Valon Dedaj. Se kisha besuar se në fillim e hecëm ka shumë, 4-5 gola e thash Rumania shumë e fuqishëm. Pjesën e dytë kena thonë në veshtore, djema, s'kine shka më hup, digrojnë, në tonë bashkas. Para 6-7 vite Rumania na shkelka. E tash i na bë shumë përfaqësuese e fortë. Teksa selektori i ri i Kosovës Bojar Qerimi shtoi se me pak fat fitoria mund të arrihej. Ata shka kanë prit prej lojtarëve, ata e kanë realizu. Jon kanë jashtëzakonisht receptiv, kanë ndëgju, kemi bëu disa gjona, ndoshta unë e kom shku pak më larg, mirë po koha e shkurt, kështu që jo mundu me zvoglu nivelin apo bisedat që kemi pas në anën taktike, por mos me uzgjanu shumë, me nejtë më fokusu rezultatin sa më të mirë të mund shumë me e bo. Kjo është ndeshja e parë e Kosovës për këtë vit në fazën e dytë kualifikuese për Euro 2022. Pas 3 ditësh Dardanët u thonë për në Rumani për të zhvilluar ndeshën kthyese. Përveç Rumanisë, Kosova ka në grup edhe Suedinë dhe Malin e Zi.